Zotë Kryeministër, në pak kohë do të nisë dhe procedura për zgjedhjen e presidentit të ri për të Republikës, si në rastin nëse gjykata kushtetuese vendos të legalizojë vendimin e parlamentit për shkarkimin e Ilir Metës, apo edhe në një procedurë normale që do të duhet nisë pak më vonë. Ju para nisjes së kësaj legislature keni deklaruar se për zgjedhjen e presidentit të ri do konsultoheni me opozitën. Do të mbani këtë premtim? Këtë kam deklaruar kur opozita kishte kryetar. Sot, natyrisht në parim po, por duhet shohim se me kë mund flasim. Për momentin nuk kemi me kë flasim. Ermal Qori, Report Televizion. Zotë Kryeministër, duke referuar në fakt edhe shifrave aktuale të variantit të ri të Omicron, sigurisht ndoshta edhe Francës që aktualisht ka rekordin e tyre, por sigurisht edhe në Shqipëri që janë le themi prezente rastet, ndoshta në vijim mund të bëhet situata edhe më alarmante. Duke kaluar një periudhë shumë të vështirë për shkak të pandemisë, sigurisht një mbar në kurisë të shqiptarëve, por edhe të bizneseve. A rrezikon Shqipëria që të mbyllet sërish edhe nëse jo, çfarë plani konkret apo një strategji keni që ndoshta ta kaloni këtë, ndoshta ta shmangni një kolaps të dytë ekonomik, më fal. Bëri lapsus shumë të bukur për gjithë ata që duan të bëjnë dasma, festa, shkuma parti dhe e kërkojnë nga qeveria që t'ia mbaj virusin larg. Qa keni, qa plani keni që ta kaloni. Plani është, jo, lapsus ishë në regull, pra nuk lapsus ishë në regull, jenë të në padashje dhe i në vërtet madhe lidur me shumë njerës që e konsiderojnë këtë barën tonë. Edhe nuk për shumë, njerës që punojnësve të tyre ju grabisin pensionin, duke o dhe një pjesë pagës cash, dhe që bëjnë teori në televizor për pse nuk rritën pensionet, ose në kafene, se sështë se kam me media dhe kam me gjithë këtë elit ekonomike. Njerës që i ecin me shpejtësisë këtë erre dhe ankohen pse nuk ka rregull në trafik. Njerëz që shikojnë e kërkojnë virusin si të gjithë ju edhe ne kur ishim adoleshent që kërkonim të dashurën ose dashurin edhe thonë pse na kap, pse do mbyllemi, pse kështu, pse ashtu. Do me thënë, duam shtet, duam drejtësi, duam liqë, duam barazi, po jo për vete. Gjitha këto t'jenë, po kur vjen puna ka unë, jo. Ky është problemi me virusin edhe me shtrëngimet. Me gjitha dhe, për t'i dhëmë për i pytjes, unë shpresoj jo. Bëjmë shmos që jo. Pra jo, mbyllje të mba. Por, duke kemi parasysh që gjitha kjo varet nga spitalet. Se mbylljet që pëndodhin jashtë janë lidhura me spitalet. Që pëmbushen ose pëshkojnë pikën që po saturohet sistemi. Uroj, shpresoj dhe besoj që jo. Po disa masa do t'i marim me sigurisë. Së kemi rrug tjetër.